Jemi rikthy prap pas një bloku publicitar. Këtu me neve studio është njëna prej konkurenteve më të përfolura të It's My Love-it. Këtu me neve është Rona. Mirëserdhe Rona. Faleminderit Mirsel Gjeta, faleminderit për ftesën. Rona është një vajzë e butë e cila është bashkangjit stafit të First Channel edhe emisionit It's My Love. Rishtazi, sa muj u bon që je këtu me neve? 2 muj. U bon 2 muj e do këtë thu se janë 2 vjetë. Shpejt si adaptu? Shumë shpejt, zdi se e një bat dhe qështë si familia jemja, edhe jam një shumë shlirë me juve, zdi. Edhe onë jam që dit me vetën, se onë e këm pas shumë shtirë me u shlu, adi me dikan, me fol, me bëj shlirë shumë, po pre juve jem bat aman shumë e njejt stabil, edhe tham o zotë, që qërë që e këm gjetë një familia, që moj më kanë me ta shlirë. Rona është e re me vjetë të veta, mirë po ka përvojat të mdhaje në jetën e saj. E ka kalu një jetë, bagit fështirju e keni pa edhe në për intervjisa tjera që i ka dhanë. Ron, sa vjeti ke sot? Sot i kam 22. 22 vjetë, sa vjeti ka djalit? Djali ka 4. Djali ka 4, më dhanë ti me 18 vjetë je bon nënë. Sa vjetë që i martu? 16. 16 vjetën. Unë të kam ftu që ti mi a kalzu historinë tonë njerëzve të cilë të përcjellin më damin, jo vetëm për ata, por më përgjësi me të regu se si mundet një vajzë e re e cila fakte len shkollimin, len zhvillimin e vetë personal, bëhet non, zhgënjet nga jo martes, dështona jo martes, edhe është një gjendje prap me rrimor vetën edhe me jetë në kam të veta. Nuk është kjo rast që të ka ndodhë vetëm ty, ka shumë vajzat e cilat e përjetojnë këtë, edhe nuk arrinë kur me marë mjaftushën forës, që me dalë për situatës edhe me e te i kalu. Tregom, dashnia jote, ose jeta jote ka nisë me një dashni, kur jam martu, apo ka qenë e imponume? Në fakt nuk u ka imponume, se kje martesa jam ka ndodhë për 4 ditë, në të kanë zu drejten. Si unë si vajzë dhe rej, si tëna vajzat, më thënë jam ka në rej, jam ashtru letë, s'kam ditë, edhe normal fillim shkoj mira në tigon, unë disha mira hatë, po mas do vjetë e filloj të mënal bjusqeshja, ljumë të ria, ta na fillum problemet. Sa vjetë ke jetu në martes? 5. 4 e dishka 5. Mirë. Ta na, i pashtë nuk po shkojnë me qatë probleme që i pata, edhe thashurun sa rri me gjitha të probleme, ma mirë është një dhamë fund që asë jetë, po edhe unë e si na nuk e kam shumë letë, apo kupton Antigon se me nda një na për një fëmis është shumë shtirë. Më rrisim asë në edhe të fëmija, mos u gotë se po emocionosh me njerë kur po flasim për djallin tonë, si e ka emnin djallin? Artë. Artë. Me pusqeshe, kemi një grupë të WhatsApp ku na vazhdimisht shkryjme dhe Rona vazhdimisht tonë fotot tia dhe video tia. Ronë, si 16 vjeqare, ke vendosë me u martus, a ke mëndu në atë kohë që mund është martë e divorci? Jo, s'ka mëndu iqë, ka zë drejten se s'ka nditu, në e fëmin atë moshë e më kanë. A ke lanë shkollën? Po. Edhe e martu. Kur e martu, si ka qena ndryshim, si ke përjetuat ndryshimit për një vajzë të rejë cila s'ka pas obligime më bonon? Nuk kom pas obligime, së në fakt e shpia ti që është si të na vajzat, ndu më dhe mu më bikja adi më që herët edhe mu më bikja në fakt shumë fështim fillim se ta na që shimë marrë të traditat nuse e më që herët jo mi majtë ato traditat që shionë onë zdisha, zdisa herë, adi ka bëjsha disa mësova e këm pas shumë fështirë antiko shumë e rej mija me u bo gru mirë, e tregom dërsa i ke mësu mas një traditet, a ke jetu në bashkësi apo ke jetu vetëm me burin tënë? Ja, në bashkësi kam jetu, me familjarë të ti. Sa antarë familje këni qenë? A i ka pos 4 vlazni, 2 motra, nënë e babë dhe normal fëmijët e vlaznive. Nusja, punata, du më thamë. Sa familjarë në konë? Krejt 12. 12. Me një shpi, jetën venë. Sa ke pas fshirë mu adaptu me një familje komplet hujë? Në fillem e kom pas shumë fështirë, ardi se asë nuk i kom një oftë, asë nuk i kom ditë kush janë. A për dhe edhe thësha o zëtë ka njerë, thësha në qëfar familje kom orë, dhe ardi se nuk u nisha shlirë.
Po tana, jo tana si me ta shtatë zonë, fillova të adaptu, të mësu me ta. Fillim ka shku shumë i rardis me ta, jem ka shumë e lumëtur me ta, po tana fillun do sene, do probleme që nuk më isha mami përbalu vetë. Edhe vendosa munda, ma mirë sot se kur. A vazhdojnë kontakte, alo me familjen? Jo, nuk kam, vetëm për me djalë po. A këshu kontakte nuk kam me ta, se zdu me pas. Kontakte me ta. Një gjë që e ke tregu edhe ma herët është që kur ke vendosë me u divorcu, a e divorcu vetëm një herë, po ke provu disa herë me unda? Jo, unë kam provu 2-3 herë antigonë munda, po këne kisha frikën e djalit. Qysh me lën djalin, kush ma këqyr djalin, a bëdin kush ma ushqen, kush ma ndron, e kisha shumë shtirë, se unë si nanë e di qysh kujdesna për fëmiten. Ne me marrune nuk kisha mundësi antigon, se fëmija normal lip kushte tash, 2-3 herë o ka munda se s'mu isha antigon, ma mërë të shpirti. Tash u bo qka u bo, ma mirë që ta është se kur. Si ka qenë ajo dita vendimit tonë, ajo ditë kur je largu për shpisë? A mund është për nga spregur, që ka ndodhë? Ka ndodhë një fakt që e kom pas një dhundë, dhe më thamë, edhe nuk mujta ma antigonë me duru. Je qu edhe ke dalë për asaj shpije? Edhe jem qu edhe kom hecë. Që ka ke marrë me veti? Kur gjë hecë. Ty që jem kanë qashtu edhe kom hecë. Kom hecë dhe më thamë, u kanuara e 10 natës. Qashtu në 10 natës, ne për malë, ne për adit, dhe i kumë rritëm dhe në Prishtinë, një 3-4 orë kumë jetë rrugëve, vështu, nuk disha asë ku jam, apo kuptan. Nuk këtë ka shku me një me shku të familje e ote? Me një më ka shku, po nuk më kam përkram. Edhe, momenti që një kumë kalzu familje së temë, se bab, mam, e kam gjithë dhunë, ata mu dhe më thonë, vetë, baba jem, se nuk përdu të është me qitë keqë, për nuk më mojë. Baba jem, nuk që dhe më thonë, ka përdu në dhaj. Pse mu nda? Po tashë edhe fëmija, onë se na normal se më dhejmë me të fëmija jem. Se më vetë këmë badhë është, nuk di që është me përshkru. Fëmija, jo me lanë, jo ashtu, jo kështu. Po nuk ka femën botë, antigun që i përbalan që ato që unë i këmë pasë. Nuk ka femë në bukë. Janë gjanat fështira dhe nuk guzojmë mi thonë miqë në televizion, sepse është rrasë shumë i rëndë, edhe nuk... Masë pari nuk është për televizion, e dyta duhet mu marë shteti me këtë rrasë, Rona e ka paraqitë rrasin edhe nuk kena drejt me folë për dërsa. Për dirësa nuk zbardhet në gjithë kjo punë. Mirë, Ronë, tregona kur kemë rritë në Prishtinë, që ka ndodhë? Ku e strehu? Antigonë s'kom pas të kunë më strehu. Kom për lypë që shto punë, a ditë disa ta marrë vetën, nuk kërku shte shinjo se s'kena nevojë, jo, o më rrike një dy javë, gati tri, kom nejtë vishë nuk kom fletë. Në parkë, se s'kisha kom me fletë, nuk kisha mbrojtje për i kërkujna heqë. Lypësha, kamës, mbrojtje, kërkush së më përkrajke. Në polici nuk e këdzu më shku? Nuk e më këdzu se e kisha një frikë, se mësë përmbojnë a i sen, po tana e përshë se i morra do hapat mija, të më thanë do vendime, edhe e më qua dhe këmë shuan të në këmë polici, se më marë shpirëte që tu. Dhe isha, jo që tash për më zvete, në që tash, dhe di, i më kohë me një stres, me një traumë të për të më kështu që e mda, jenë ba një vitë, kështu komplet. Prej kohës kur jenë da dhe diri tash, sa herë këta ku djalin? Kur jenë da, nuk ka kam ta ku po një 6 muaj. Po tana, adi, fillova dhe dhe më thonë qova të gjykatë, si në dim që unë jam mërzit antigonë si nalë, për njëllë them. Edhe, tana përmes gjykatës, përmes një autorizimi e kena bo që unë djallin kom drejt me taku sa herë duhën tash. E kom taku po një 4-5 herë. Mirë shumë. Në fakt, tje ke lanë djallin në mbikëqyrje babës vetë. Po.
A ka qenë vështirë me vendosë që Milan fëmijën tanë dikush tjetër më kujdes për ta? Për mua është shumë vështirë Antigone. Nuk di asë që shme thamë asë pare, fëmijën tanë mi halan dikujt në dorë. Se asë nuk e din asë për ta këshyrë, asë për të atë në hërshenë, asë nuk e din ku të ne i djolem që tash. A është në rrugë, a në shpe. A shumë vështirë për mu. Po ti do të marrësh ato? Nuk do shme harru që djali jëtë. Onë, për shamë nuk i kuptoj edhe njerëzit që qohen edhe ofendojnë dhe më dha. Se njerëzit nuk e din që onë që farje dhe kom pasë. Po ju që a thënë tona njerëzve që mësë më nani me ofendu një femen që ka kalu për një dhunës, që ka kalu për një abazimi që nuk moj as vetë me përshkru. Se nuk është e lehtë edhe për mua, Antigone. Nuk është e lehtë, je emocionuar momentalisht, por nuk është ka që... Nuk është ka që... Apo i bëj një pauzë, regjia, ju lutem. Jemi pra bashkë, Rona është qetësu. Unë këto është fëzoj rastin me tregu që vetëm puna edhe vetëm dashnia ndaj vetvetes mundet mikthy një femën prap në jetën e vetë. Unë e kam gjetë njërën teme për mes pune të cilës jam dhonë edhe kam vazhdu me jetu, se thuje se e kam përjetu gjithë historien e Ronës edhe unë, shumë maheret, para shumë vjetëve, por puna gjithmonë ka qenë e që më ka këthy me të mira, puna ka qenë gjithmonë e që më ka këthy tanë energjin që e kam dhonë, edhe puna ka qenë e që më ka majë gjallë edhe sot më shifë një në televizion. Rona, ti këtë fasë jetës do të kalojsh, edhe kur ti bëjsh kushtet shpesaj shpejt, keme marrë djallin tanë prapë, mrapa, të regom cilat janë planet tua. Unë Antigone si femën, mënoj që planet e mija me vazhdu me qëtë karrierë që gëmë hi me televizi, me vazhdu fakultetin, me pas parën të më vetë, që herë dhe kur do që une këti bëj kushtet prap me orë djallin të une. Po në Antigone kam edhe një mesaj për djallin të më që në tashe edhe i vetë që mas do vite, që unë si nane e ti dhe më thanë që së të këmë sakrifiku shumë për ta, këmë të rru gjitha të gjona, për me marrë djallin të më, po herë do kur do shpresoj që unë një ditë kam i ba kushtet, unë prapë se prapë djallin të më nuk e lë. Ajo është i në gjullë jam, për mu. Edhe është krejtë si ti, edhe i përngjanë shumë, edhe i ka sujtë e Ronës, është bukurash, edhe energjinë e Ronës e ka. Ronë, a mëndon mu martu prapë? Unë mënej Antigone mu martu prapë, po... Pa e pas parën të ndorë, pa e pas gjona të jam e ndorë, nuk menoj më martu, se unë menoj që kur t'i bëj kushtet, gjallë jam martu. E nuk muj me marrë fëmin të mja babas, ish bashkur, më falë. Ta, bashkur të tarshëm. Bashkur të tarshëm që ka mu kanë me mu, nuk du që ajë më kujdis për fëmin të më. Unë e du që fëmija jam, krejt që ka nevoj me parën të më. Krejt që ka atit një vitën, unë e sinan. Dhe me fitu një arë pavarësin të onë dhe tani... Me nënë mu martu. Qysh? Dhe njëherë mu bu e pavarën, mi pasan e të tua, tani me nënë që mu martu. Po, normal që shtu. Du që mija jam, keq ka mu më thëtë, se ta shëshë, mi që shenë bo, mam për du që cënë, fëmija jam du me më thënë mu, mam për du që cënë, jo për shamëll burë jam që ka më koja shumë i thënë, apo ma blinë që cënë. Du që qaj fëmi që është jemi me pas... Që i kishë thënë vajzave të cilat ose grave të cilat janë të e kalu njëjtë në gjasi ti, sot? Martesa, normal, nuk është e mirë munda, po kërë shë që nuk të hecë martesa, kërë shë që e me dhunë, kërë shë që nuk je lumëtër, është mirë që munda edhe me marë vetën të në vetë, se unë si femë nuk më pasë përkraje për këkutë. Këmë pasë përkraje vesh për policisë,
Prej gjykatës, normal edhe prej It's My Love-et, edhe i falemderoj shumë këta që më kam përkrah shumë, kum pas njerës që më kam përkrah shumë, edhe më kanë dhanë mu një forcë, një energji që më quvë kam, edhe më thanë stop run dhunës. Se une, ju më përshamu më të kuqoshtin saba, kush qëtë me pari ty me tri, ty me të botën a gjonat. Kështu që është ma mirë femna, ju edhe nana, treja që jeni, bë një stop kësaj dhunës, kësaj këtyne probleme të na gjana edhe hec një para. Edhe pse nështëta nuk keni edhe ju si une, nështëta është dikush në e femen që është si une, nuk keni përkraje, kërkani ndim, keni policin, keni gjykatësën, nështëta ka me dalë në e kush që ty ka me të përkra edhe ti ke me arritë shumë naltë. Faleminderit Rona, une të kom thirë se të kom bojë dhe hartën, disë tanë kanë qefë mi pas një hartë natale. Unë e kam vendosë dhe ty me të punu, për të gjithë juve të cilë doni me pas një hartë natale, na ka në marrë Instagramin. Instagrami jem momentalisht është i blokum, edhe më vjen kesë si kom të gjithë klientët aty, të gjithë njerëzit të cilë ka në shfaqë interesim për astrologi edhe të gjithë ndjekësat e mi, mund vjen keqë që momentalisht nuk mundin i me më gjithë në Instagram. Unë e kam hapë një faqe 3, ajo faqe e ka emnin Madame First, në të cilën një mundin i me më gjithë për momentin në Instagram, bon janë i follow asaj faqe, aty mund të kontaktoni me mu. Mundin i të Ardisa, për mes Ardisës, Ardisa do t'ju japë kontaktin me mu, po ashtu shpresoj që Instagram jem do të kthehet. Kemi që ka me bo, kështu ka ardhë kohë keqe, kur merren adresat e huja pa në arsye. Me gjithat, qka kemi me bo? Humbja është pjesë e jetës, dërsa të më hapet mu faqja këto që me mujtë mi pa hartën e... A ke lezun e horoskop? Jo, me të kalë së drejtën. Lezun horoskop? A din që farë sheje? Peshku. Peshku. Ja, ku a kemi hartën e... Ronës, na ke mërzit, Rona, pak nuk imi mësu në me bo më donë në kaqë të dhimshëm. Me që thatë, është mirë mi pola ta që ka ke brenda vetës, sepse trauma është një gja e cila shfaqet në mënyrat të ndryshme edhe me vite njerëzit duen me i bajt pasojat e saj. Një hartë natale e Ronës, duket shumë simpatike, i ka një tre steliuma, me gjithat duhet me thonë që ti je shej peshkot, normalisht, po nën shej jote është bricjap. Nën shej jote është bricjap. Ti je bricjap në nën shej, që i bjen me qenë përshumë përdalim për i peshqive të cilët janë demela, peshqit janë përgjësi demela, bricjap jo shumë punëtor. Ti je punëtore, në përgjëshmerin tënë, nuk pritanë... je disciplinume, nuk vonohesh, donë shumë traditën, po e donë edhe modernen. Në ty lufton ajo modernja edhe tradita, mrena ditës që shtot ndryshon, herë të përqenë diqka tradicionale, e me njerë mra po të përqenë diqka moderne. Gjithë mund jenë mes që aty në dyjave. Në gjithë më dohtë që shto. Që nuk mundesh me e zgedhë në cilën anë je ma tepër. Djeli jëtë është në shpinë e dytë, kjo i bjen që ti je bukur edhe ajo shifet, që je vajtë shumë e bukur, po është to edhe Venere në kjenë në shpinë e dytë. Venera jota është në dash, i bjen që ti e merë iniciativën vetë, nuk pritonë mu që mi marë sanët materiale mi kriju për vetën vetë, nuk pritan me marrë iniciativa dhe tjertë në shoqënia, familia, njerëzit, ty të njofin si një njeri pa pritushëm, që qohësh e bënë dhe arrinë qëllimet e tua me vetë iniciativë, nuk pretë që dikush marrë me të marrë për krahu edhe ti me vazhdu. Kur flasim për Marsin, Marsin e ke në shigjetar, në shpinë e 11, kjo nga të regonë që ti ke qef me pas shoqënit gjanë, pëlqen me njofë shumë njerës, pëlqen me pas rrethin tonë bajagit gjanë, Marsi është bullnet, Marsi është planeta cila në mbush me energjin e iniciatives, asaj që me punës e bullnetit mirë. Marsi në shpinë e 11 ka të bajnë me shoqënin,
ka të bëjnë edhe me televizionin. Dhe më dhënë, ty të pëlqen kjo paraqitja në televizion, para shumë njerëzve, nuk të pengon pëse ka shumë publik, nuk të pengon kur njerëzit këqyrin ty. Në shpine par, i kemi tri planeta, është Urani, Neptuni edhe Merkuri. Tash Merkuri në shpine par, i përcjellun me Uranin edhe me Neptunin. Kjo na tregon që ti në femirin e hershme ki pas shumë zërë me fol edhe me u shprej. Me kalzu veten edhe me kalzu se qka po mendon. Në fakt i rrit pa kalzu kur se qka po mendon ti edhe apo të pëlqen ajo diçka, qka do që të ketë qenë ajo. Qka ka rrit mas nej në një kulmim edhe një, në një revolt madhe, ose rebelizem, je rebelus, këtë është me ngu kërkan. Ti dhe më thani je ose shumë e qëndrushme, shumë e heshtun, ose kur nisesh me fol, atë nuk nalesh mu. Dhe e qëtë ato që ka kime thanë, edhe nuk ka burë me të nalë mu. Në shpinë e katërt e kemi Saturnin, Jupiterin edhe Hanën, që të dhe më thanë shpia e katërt edhe shpia e parë për të janë ngarkume. Shpia e katërt ka të bajnë me emocionet. Me të thanë të drejten, ti shpesh e gjykon veten edhe ma te për se sa është nevoja me e gjyku. Edhe emocionet e tua janë te për të mëdhaja edhe rriten shumë shpejt edhe ndryshojnë shumë shpejt. Kjo është një karakteristik që e për cjell këtë predispozit natalet e cilin e keti në horoskop. Hana edhe Saturni afër njëna tjetër si bjen si të në kohën sa e që ti emocionalisht je mirë me pas në dërdije që ej, që a thot familje për këtë punë, që kështë thënë baba për këtë punë, që kështë thënë të në kohën me gjyku vetën ma shumë se sa është nevoja. Hana në shpinë e katërt, Hana jote është në dem, ti je emocionalisht e që ndryshme, i bjen që nuk ndryshojnë emocionet shumë shpejt, sa i përket njerëzve tjerë, po sa i përket vetës, ndryshojnë bajag i shpejt. Bëdin, që shni jesh me vetën tane. Hironin e kena po ashtu në shpine 11. Harta jote natale është bajag i e balansume, edhe ti duke t'jesh me bame mujtë mi i kontrolu qita emocionet e cilat vinë ty me vrull, atër ti kishe mujtë me arrit një sukses shumë të madhë në karierë, se ke Jupiterin edhe Marsin në opozit. I bjen që kur ti shef vullnetin, kur e shef ti rezultatin e punës tane, ti merë vullnet edhe ma shumë. Kështu të pa e pa rezultatin, nuk mundesh me thonë, nuk i vullnet ma, e hub vullnetin. Apo duket interesant, harta natale? Interesant. Mirë, me qenë se të gjithë na në 2019, fundi i 2019-ës edhe fillimi i 2020-ës, për të gjithë neve ka qenë një ndryshimi madhë, ti këta ndryshime i ke përjetu në sferën e ëndrave tua, sa i qka ke mëndu ti që ke me pas njetë, edhe atë qka ke arrit, edhe në atë që ti ke vendos me ndryshu vetën, ka qenë fundi i viti 2019 edhe fillimi i viti 2020, kur Rona e ka ditë definitivisht që ti keme ndryshu vetën 100%. Në atë kohë, universi për te e ka prit që ti me u këfil, me u pjek, me e kuptu që ajo jetë që ke bon nuk ka qenë për ty. Na me hartën natale vazhdojmë edhe në privat, nuk përdu me të ngarku ma shumë, se përshat që je shumë e stresume të pritë se që ka për të thamë. Në vazhdojmë në privat, por harta natale është një hartë me të cilën në përmes pozitës e planetave në momenti kur kini lindju, muj me kuptu se cilat janë ata sfidat kryesore në jetën e juj, është mirë mi pas se cili për neve një hartë natale, se me atë hartë natale na ma letë kuptojmë vetën, ma letë kuptojmë të tjerë se si silen me ne, edhe duke e kuptu vetën, normalisht i kuptojmë edhe problemet e cilat jasjelin vetës zakonisht, se
se problemet nuk ekzistojnë, ata na në fakt i manifestojnë vetë. Ron, faleminderit që ishe pjesë e jona. Faleminderit edhe për juve që më bëtë kiftesa dhe më keni bërë mundi mirë me juve. Më pak emocione, po si gjithmonë me ty unë e gjithë kaloj mirë, po ashtu edhe mërdisën, dhe prapë ju dhamë shumë faleminderit për juve. Faleminderit edhe ty miq. Na këtu ndahemi së bashku, ju e dini porosinë teme të përçdojavshme për juve, e ajo është jeni të butë me veten edhe shumë të kujdesshëm me të tjerët.